Mori pes gjoba, ben një adatiri policis, mos vendos një më, makina ime nuk bezdis një rinjë. Ish banori e Big Brother VIP Benjada Nisha Oni ka zbuduar se ka marrë plot 5 gjoba nga policia vetëm kote e fundit pasi e ka parkuar makinen në vende ku nuk lejohet. Përsa i përket videove në Insta Story, ajo ka bërë thirrje efektive të policisë të mos i vendosin më gjoba, duke shtuar se makina e saj është e vogël dhe nuk bezdis njeri. Ja çfarë thanë ndër të tjera, doja të jepte një mesazh për të gjithë policët e Tiranës. Do vendos fotot e targës time të makinës në Instagram, ju lutëm shumë mos më bëni më gjobë, kam marrë 4 gjoba dhe i kam paguar të gjitha, na keni bën një tjetër gjobë në një vend që makina e di se nuk lejohej, kur nuk jep të bezdi se aty për para kishte makinat të tjera që jep një bezdi, i imi ashtë e vocit dhe nuk jep bezdi dhe nuk kam vend ku të fuc këtu të shpia, nuk kam garash. Ju lutem mos më vini me gjoba, faleminderit, ngele duke marrë gjoba, shprehet Benjada për situatën, teksa ka rrëfyer se i gjithë problemi është nuk ka parking në lagjer në saj, pasi nuk do e parkon të makinën për para palatit. Një lem tjetër vjen edhe nga Noizi i cili, pra që vajzat i plëcojnë këtë kusht që Noizi t'i propozoi. Noizi është mjaft aktiv në rrjetet sociale ku përveç projekteve muzikore, koncerteve, publikon shpesh dhe video për të qeshur. Së fundmi ai ka publikuar në Insta Story një video që ka marrë shumë vëmendje. Në video në shpërndarje në një faqe shfaqet një vajzë që pastron sandalet përpara se të hypi në makinë. Vajza, nëse hypni në makinë në një djali kështu, ai me siguri do ju propozoj. Shkruat në tekstin e videos, ndërsa reperi ka vendosur ta shoqëroj me disa emoji të qeshur e postimin. Noizi prej vitesh është i deklaruar si beqar, por duket si gjërat kohët e fundit ka ndryshuar, pasi ka folur për herë të parë për vajzën që i ka fituar zemrën në një emision. Mezi po pres t'i bëri të lashe dikujt në dibër, ta marrin një nusë në dibër, u shprej në emision duke shtuar zërat se është në një lidhje me një vajzë nga dibra.